Rëthuar me mure dhe pem të dendura, kjo është vila dykatëshe në fshatin një vitës të imarës, që dyshohet se shërbeu si baze fshet për autorët që supozohet se rëmbyen Leonard Thodorin dhe Fatmir Sulevarin. Bra krave të minë do dhe të pikrish banesa në të cilë në gjithë një automjet i dyshuar që është përdorur në zhduken e dy personave në Sarandë. Banesa e cilë në në brëndësi të pëmve të larta, ku porta e saj ka qënë e veshur me një rjetje shile për të kamufluar nga syri i kjytetarve apo i personave i ashtë. Reportë vës si jelë pami ekskluzive të vile se cila që ndronë mbyllur prej disa javësh. Policia ka sekuestruar kamerat e siguris në rrug për të mbëritur Në gjurëmët e makinës së rëmbyëzve, Mercedes-Benz G-Class, e cila u gjithë pikërish në këtë vilë, buz rrugës nacionale Himar Sarand. Pronari i saj është emigrant në Greqinda e kishtë e lën vilën me qyra për mes një agjensie imobilare. Punojnë si agjensis Sofokli Bajeri është i vetëmi arrestuar dheri më tani, pasi Prokururia Sarandës e akuzon për veprime që pëngojnë, zbulimin e së vërtetës dhe deklaratat e reme për para oficerit të policis. Burime të thanë se me pronarin kanë dërmjetësuar për mes telefonit Sofok Libageri dhe palet janë dëkortësuar për qmimin 500 euro për muaj. Sa po kanë marrë vilën si pas informacioneve të policisë banorët e rinjë janë kujdesur të vendosin një rjetë për para me qëllim që askush mos të shite se qfar ndodhë dhe brenda saj. Agenti mobiliar nuk ka treguar emrat e qira marës vendaj gjukata ka lënë arrest me burg pafat. Po si pas burimeve policore, në këtë vilë hynin e dilnin makina luksoze si Mercedes-Benz G-Class në gjurezez furgon tip Ford, njëre barët, for i strat 6 prillit, kur u shduke në Sarand, policia dhe prokuroria nuk kanë arritur të gjejnë trupat dhe 26 sovran, e 226 vjeqarve që dyshohet shohet së uvran, e groposën në zonën e vrinës në Konispol, ku janë kryer disa her kontrole. Makina gë klasi gjetur në këtë vilë është prova kërësore e tuazve, por ende e pa mjaftuashme për të quar në identifikimin e autorve të krimit e rëndë.